Di Braz zbriti në komisionit parlamentare si debat, jo për rezultatin e zgjedhjeve të së dielës, por për mbjelljen e bimve narkotike dhe sundimin e karteleve të drogës, fenomen që sipas Partisë Demokratike po shtrihet në të gjithë Shqipërinë me mbështetje të qeverisë. Deputetët u përfshin në debate në komisionin e ligjeve dhe atë të sigurisë kombëtare, gjatë diskutimit të projekt ligjit për parandalimin dhe luftën ndaj trafikut të substancave narkotike. Kohë këmë në bashkëpunim me bandën e drogës, e kemi kthyer Shqipërinë në Kolumbi dhe turp ju vi për gjendjen në cilën keni katalizuar vendin. Kryetari e ka futur në xhem sot për të patur dhe një dritare që të ketë ku të bëj politikë dhe opozita, sepse kolegu im Kefalia më tha, i ka tha se më doli fjale, a tha se para 10 ditë shumë pada thë që do të vini në këtë komision, ko kullur sepse Dibranët do të dinë edhe të zgjerë. Shefi Komisariatit Dibrës Robert Aga është marrë vetë me mbjelljen në fshatin e ti, 12 dylim të mbjella me ashash, i kam parë vetë, s'kam nevojt më thënë tjërët, dhe i kështë lënë një punës policie të armatosur që e ruante, e korri të nesëve që shkova e pashun, e korri kontributi kryesor i këtyre policëve, të cilë është ajo, përves mbjelljes, vaditjes dhe korjes, është vjelja taksës, 30%. Zëvendës ministri i Brendshëm Stefan Çipa, i cili mbrojti ndryshime në ligj, shmangu debatin politik duke u përgjigjur opozitës me disa të dhëna. Në kohën tuaj, prerja e kanabisit ishte 7.3%. Azjesimi, 7.3%. Viti 2015, sepse jemi duke u ndeshur në vitin 2016, vazhdojmë, ka qenë 99.6%. Projekt ligji për parandalimin dhe luftën ndaj trafikut të substancave narkotike ose psikotrope, i cili u miratua në komision, detyron disa institucione të hartojnë një udhëzim të përbashkët për rregullat për trajtimin e bimve, lëndëve narkotike që përfshin ruajtjen, administrimin dhe teknikat e azgjësimit të tyre.